Shteti do t'u ndihmojë të punësuarve në Vejbo, paralajmëroi zëvendës kryeministri Koça Anjushev pas dramës së dieshme me pengmarrje në fabrikën e cila gjendet në Kriva Pallang. Njeriu i dytë i qeverisë fajin e hetë tek udhëtësia e qeverisë së mëparshme dhe tek personat të cilët u kanë dhënë premtime investitorëve të huaj, të cilat nuk kanë mundur t'i realizojnë. Disa herë deri më tani ekipi udhëheqës i Vejbos është ankuar deri tek qeveria se nuk janë duke e marrë atë të cilën u është premtuar para se të vendosin për të investuar në Maqedoni. Së pare atyre u shpremtuar se do të marrin një troll ose një zonë pa dogan në Rënkoftës dhe atje do të siguron 2000 të punësuar dhe pas kësaj ata përmes bisedimeve kanë blerë fabrikën në Krivo Pallang. Do me thanë ka një histori të mos kuptimit në lidhje me premtimet të cilet janë dhënë kompanisë Vejbo kur kanë ardhur në Maqedoni dhe me asë se çfarë ka ndodhur në të vërtetë. Nga VMRO DPMNE i hodhën poshtë akuzat e Anjushevit dhe e pyesin atë se pse ekonomia e Maqedonisë që nga ardhja e kësaj qeverie shënon vetëm rezultate të këqija, ku janë investitorët e huaj, ku është rritja ekonomike dhe ku janë pagat e rritura, pyesin nga partia opozitare. Bilansot za ekonomijata od 8 meseci vladejenja në SDSM e jednakov na katastrofa. Ekonomijata tone, građanite počnuvaat da zapagjaat vo siromaštija, a na vlasta oko ne i trepnuva. Dje rreth orës 20 në rrethin e fabrikës Vejbo ka ndodhur një ngjarje aspak e hishme, ku ka pasur një dramë pengmarrje. Informacionet nga terreni vërtetojnë se udhëheqës së kompanisë dhe disa shtetasve turk, të cilët kanë qenë në kompani, nuk u është lejuar të dalin jashtë nga ana e të punësuarve të revoltuar, të cilëve u janë vonuar tre paga. Vejbo ishte një nga investimet e huaja të cilat paralajmëronin se në vend do të investojnë disa milion dollar dhe se do të punësojnë 500 qytetarë. Tani kur kompania është para falimentimit, nga puna janë larguar 200 punëtor nga vendi. Mediat në Serbi shkruajnë se ky investitori huaj do të futet edhe në Serbi. Qeveria e Serbisë i ofron kompanisë 12 milion euro dhe truoll prej 100.000 metra katror në Vranje për ndërtimin e kapacitetit prodhues. Nga kompania Heshtin, edhe pse telefonat zilojnë, askush nuk përgjigjet.